Ralph Gjoni ishte këshilltar i Ilir Metës kur drejtonte kuvendin. Kandidati i LSI-s për zgjedhjet politike të 2017-s ka depozituar formularin e dekriminalizimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të fituar një vend në parlament. Gjoni dorëzoi formularin në limitet kohore, ndërkohë që siç ka pohuar shfrytëzoi kohën në dispozicion për të konsultuar me faktorët ndërkombëtar. Në mbledhjen e kësaj të martë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur t'i kalojë Alban Zenelit mandatin e deputetit të Partisë Demokratike Flamur Noka në qarkun Kukës dhe Liguraç Karamelos mandatin e demokrates Valentina Duka në qarkun Korç. Por votimi për kalimin e mandatave krijoi tension gjatë mbledhjes së komisionit, ku kryetari Klement Zguri dhe nënkryetari Denar Biba u përfshinë në debat mbi çështje teknike për kalimin e mandatave. Kam një vakancë, ajo ka thënë dorëgja. O qëndroj mendimin që kanë debat ditën e sot. Nëse nuk e kupton, nëse nuk e kupton vjen logjike, nuk është problemi. Nëse do që me patjetër të nxjerrësh tëndën. Shikoj, pse nuk thua faleminderit që të dha mundësinë të votosh ashtu siç dëshiron të votosh. Unë e di që juve dhe mund të lidhni duart që mos votosh fare. Ju e keni edhe këtë natyrë. Atë nuk e di se s'ka nxjerrë. E sapo e that? Që të them faleminderit që më le të votoj. Jo, jo, jo. Po pikë se në shkollës flokët. Po si mund ta thuash këtë mandat, është demokracia. Ka 30 vjet iku ajo kohë që ti ke marrë. Komisioni vendosi të kalojë në listën e dytë të kandidatëve për deputet nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim për plotësimin e vendeve vakante, pasi në fazën e parë shumë kandidat për deputet nuk paraqitën interesin për të marrë mandatet e djegura nga deputetët e opozitës.